qoftë ajo kundër qeverisë së Albin Kurtit. Dhe tash nëse ti lëviz, ka Albin Kurti, ti i tradhove votues tu se ka lëviz leadershipi dhe mos elektorati. Po, Lumire Vjosa pjeshojnë që elektorati i LDK-s edhe ashtu është ka pozicionuar ka Albini, ka VV-ja. Qashtu, qashtu. Që e krenar. Qa ki me bo? Po, është ashiqare. Elektorat ma i paqëndrueshëm. Edhe pse na ki mendu... 51% është është PDK-ja më rrit, jo Vetëvendosja. Po PDK-ja ka humbur. Do me thonë që elektorati i LDK-s ende është më Nëse e merr, nëse e merr, dojnë Vetëvendosjen shumë. Nëse e merr prerjen, nëse e merr prerjen e 2021-ës. Nëse e merr prerjen e 2021-ës. Për shkak se nuk u bë me Vetëvendosjen, për shkak të edhe 51%. Kjo mund të jetë arsyeja jote. Unë mendoj ndryshe. Për shkak se prerja mos me po boz. Pani mirë që me që ka mendim ndryshe, kjo pozitive, po po pos argumente pse mendon ndryshe. Po argumenti jam unë Vetëvendosja e ka 51%. Po ti e ke argumentin tënd. Është PDK-ja më rrit, jo Vetëvendosja. A e kryve argumentin? A e përfundove argumentin? Po prite, jo po të doj ty. Jo po të doj. Ti e kishe ndru menimin. Jo se doj menimin, eç, sepse prerja është 2021. Me 14 shkurt 2021. Me 14 shkurt 2021 ka ndodhur prerja. Okej, po të mas. Se është kohë e gjatë. Ka logjikë ajo çfarë po thu. Po. Kohë e gjatë, po nuk është e vërtetë që kohë e gjatë. E ç'është kohë e gjatë? Jo. Kohë e gjatë o 15 vjet. Ti shkon 7 vjet në pushtet. Ja, ja, nuk është. Është 7 vjet, 5 vjet. 21 vjet. Ti shkon kalu. 5 vjet. Më e ka marrë për 15 vjet. Ti shkon Vetëvendosja 15 ka logjikë. Po, asnjë jeni atë lodh për Vetëvendosjen, hajde bëhëm në opozitë. Veç PDK-ja. Njerëzit ende nuk mendojnë që na lodh për Vetëvendosjen. Kështu që nuk ka gjatë.